A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Isi hadisi ka të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka i transmeton Abu Bekr radi anhu ka qenë dy butia që janë më në xhehenem. Isi i qi e misi i zinaja. Moro besimtarit e qip i qip. Sose, pa qelo pejgamberi hadisi wa ber kai o meleqa Allah subhanahu wa taala, o meleqa e devlezo Allah subhanahu wa taala çdo llaf e ka një kavelo besimtarit e qibat ole direkt shkunen od më shkunen çdo llafi. Prandaj besimtari ma ta shë pi qip sova qerel se se i se bari kutito Allah subhanahu wa taala i qip e besimtares i qip shajt e qëre direkt në xhehenem e hasarel ndurare sareli se vepre vaçe. Prandaj besimtari ma të qip i qip se se a besimtari do të që atë llafi në të që gjukani pe. Në shti besimtari të thuhabe se ako tu ka thuhabe ka qëre llafi thuhabe të phalese musulmanese ose ka thuhabe në rodo se manushen a që se vepra e shumtuar se vepra gjungalito Allah subhanahu wa taala në na e shi vepra. Prandaj më të që besimtari i qip së vaqërel se vallahi bush pet shkoj besimtarin e musulmanes i qip në xhehenem. Prandaj inshallah i dytë butisi ka i vaqërel Abu Bekri i zinaja. I zinaja si jek ka to efta po bare gjynahe, po bare makate, po bare harame të Allahu i si jek i zinaja. Vaqërel pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka në ik manush jek iskrena muslimani, jek muslimani ka si atë ka si s'ko imani, s'ko besimi, një afronepes, ti zinaja. Ama jek muslimani ka i shet e gabil, të gjani zinaja që pejgamberi sa sallam o dia momento në najda muslimani. Lesko imani o kledo pre, ano shoro, sa dia hije. So se so afërsari do e gjynah but barot Allah subhanahu wa taala. Prandaj mora të raqen të men, të qeren sabri subhanallah, të qenë duaje ka Allah të duaje men inshallah. A ka le bare më kates, a ka gjynah baro, se vallahi a ka gjynah but shpejt shkutu në xhehenemi. Hasare sare të vepre, hasare sare të imani. E mi qipi si i vepra ka i durare sare të imanu, të besimi, të vepre sare. Prandaj të raqim me ka i deputien dhe inshallah, vetëm atëherë Allah subhanahu wa taala, inshallah Allah të raqim të men ma sa i len. Barakallahu fik wa astaghfirullah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.